Të dashur qytetarë dhe qytetare që shihni sot këtë Parlament në krahun këtej me pula të lagura dhe me gjel të veshur me fustanin e lubisë. Do të vij unë, do të vij t'jua shpjegoj. Sot në mëngjes, teksa po denoncoja para shqiptarëve pronat dhe paralarjen e Altin Dumanit me dokumente origjinale, autentike, gazetarët më njoftojnë se nga 11 televizione live, 10 censurë të plotë dhe vetëm një jepte konferencën time. 10 të tjerë serialin e mashtrimit të kreut tuaj, që po fliste sikur të ishte Belinda, lubia. E patë dhe dëgjuat vetë, që do shkonte në katund. Në katund jo, në qeli po. Thojani, që ju që më keni votuar, tani unë po largohem për mëkate, një zinxhir të pafund hipokrizie, si hajduti i kapur në qark. Në qark. Erdhi sot ku është? Ku e ke? Ku e ke? I dha një të fortë këtij tjetrit këtu dhe vazhdoi mashtrimin e tij. Por në gjithë këtë histori që shihni, çfarë ka, të dashur miq? Investitori i vetëm në 13 vite i huaj, si ta largojmë dhe atë nga Shqipëria? Po, t'u them unë ju, 13 vite nuk ka asnjë investitor të huaj në tokën shqiptare. 13 vite, thot Europe Tender, asnjë tender në Shqipëri nuk është fituar nga kompanitë europiane. Harroni ju, mos harroni. Një nga kompanitë më të fuqishme që do ndërtonte një resort turistik në Laz për 1 miliard e gjysmë euro. I duhet ja nxori rumin te ura e Limuthit dhe ja bëri kockat për shesh Fadit. Dhe rumi pritej në zyrën e tij. Edhe ai nga Katari ishte, në fakt, të themi të vërtetën. Asnjë investitor i huaj. Çfarë po ndodh? Cili është qëndrimi i Partisë Demokratike? Qëndrimi është ky. Ne besojmë se investimet e huaja janë të një rëndësie jetike për zhvillimin e Shqipërisë. Sikundër, gjatë periudhës që qeverisëm, në Shqipëri u garantuan investimet më të mëdha në historinë e këtij vendi, vetëm në fushën e energjetikës rreth 2 miliard euro. Projekti historik i Trans-Adriatic Pipeline, kaskada e Devollit, kaskada e Fanit. Përveç këtyre, nga viti 2008 në vitin 2013, investimet e huaja u variuan nga 1.2 në 1.4 miliard euro. Çfarë ndodh tani? Çfarë ndodh tani? Tani, unë u them prapë ju, Partia Demokratike mbështet investimin e huaj dhe ju po largoni të vetmin investitor të huaj që ka mbetur në Shqipëri. Mbajeni shënim, po e largoni. Vetë tha ai, ju më votuat mua, tha. E tha, ju më votuat, unë jam njeriu që më keni votuar. E hoqi maskën. E hoqi maskën. Britma për çështje pronësie. Partia Demokratike qëndron për respektin e plotë, absolut të drejtës pronës. Cila ka qenë zgjidhja në një kohë kur investoheshin miliarda këtu? E thjeshtë, fare e thjeshtë. Po qe se ke projekt të miratuar nga qeveria, me dokumenta të firmosura nga institucionet zyrtare, prandaj më censurojnë, prandaj u censurova, me dokumenta të firmosura nga institucionet zyrtare, kadastra, agjencitë e tjera, dhe shteti të miratonte ty projektin, askush tjetër nuk kishte të bënte më me ju, investitorin. Jo. Çdo qytetar, për çdo padrejtësi, për çdo abuzim, kishte shtetin i cili do ta dëmshpërblente atë me kushtet e tregut, me kushtet e tregut, dhe do të ndëshkonte me forcën e ligjit falsifikatorin dhe spekulantin. Ky ligj është në fuqi. Po ku keni ligj ju? Keni vetëm ligjin e xhepit. Se ky ligj është në fuqi. Shifni ç'po ndodh me aeroportin e Vlorës. A ka shqiptar që nuk e din që po bëhej copa t'ia merrni aksionet? Po, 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 mos shifni njëri-tjetrin, se e dini mirë dhe ju. Se bëni sikur, sikur ç'është çfarë po flet ky. Absolutisht po. Po, mor, doni t'ia merrni aksionet, sepse janë në lojë 130 milion euro. 10 milion në vit biletat munguara. Kjo është e gjithë puna që i shifni. Dhe pasi vendos gjykata e lartë, del Karakaçi, jo se ka më Karakaçi, ka Balluku, ky ministri, del ky dhe u thotë, gjeni zgjidhje tani, po ça zgjidhje? A foli gjykata e lartë, zbato vendimin e gjykatës. Po nuk jeni shtet ligjor, jeni shtet mafie, shtet xhepi. Shtet xhepi. Ajo që ndodhi, te rrëmbimi i qytetarit që po protestonte i qetë, rrëmbimi i qytetarit po protestonte i qetë, absolutisht pa asgjë. Prisni. E rrëmbyen, barbarisht e shkelmuan e zvarritën, dhe tani, tani, komunikatat e Skënder Ballukut se ishte futur në territor. Dhe kur dolën videot e aktivistëve, doli se ai ishte ja. Prit se e kam dhe me të gjatë kohën sot, se jeni shumë keq. Po, e po, jo, ma do marr pak edhe, edhe 5 minuta nga koha e grupit, se e, e, e keni, keni shumë probleme sot. Pra, doli, doli video që ishte larg territorit, larg telave, e futën e morën e rrëmbyen e futën brenda telave. Atëherë reagoi Skënder Balluku. Po sa herë keni bërë me protestuesit paqësorë në Tiranë? Sa sjellje banditeske keni bërë ju? Ndaj, kush? Po çfarë je ti, deputete je apo aktiviste? Je aktiviste, votuese e Edi Ramës. Vazhdo. Pra, edhe një herë, e tëra kjo ka një rezultat. Ka një rezultat. Interesa strikt mafioze. Ju po largoni dhe po e vishni me të gjitha ato ngjyra. Po ku ishit ju kur filloi ndërtimi i aeroportit? A e dini ju që aeroporti i Vlorës është krimi më i shëmtuar që ka ndodhur? Aeroporti i Vlorës asgjësoi habitatin e dhjetëra specieve të rralla të shpendëve. E asgjësuat. E asgjësuat, por. Krim, mor bë. A e dini ju tjetrën? Që në 2017 kur u krijua grupi për ndërtimin e aeroportit Vlorës, grupi shkoi dhe grupi, pasi studioi të gjitha kushtet, u kthye dhe kërkoi të ndërtohej aty ku kishim vendosur ne, te kthesa e Levanit. Sa po i thanë asaj Gurabardhit, ajo deshi hëngri me lecka ata. Njerëz akademik, njerëz të nderuar. Dhe i thanë, shiko, zonjë, nuk mund ndërtohet aeroporti atje, për 1, 2, 3, 4, aeroporti mund ndërtohet, si të pa të thënë ne, edhe ne na thanë. Aeroporti duhet ndërtohet te kthesa e Levanit. E çuat atje përmbytet. Dhe tani o burra, po, s'kapin shpinë dhe t'ja marrim buxhetit, t'ja marrim aksionet, t'ja marrim dhe fiton me gjykat dhe thoni jo, bëni marrëveshje. Flet për turizëm. Në 36 vite, kryeinvestimi i turizmit ka është një, është rruga e kombit. Është rruga e kombit, është rruga e kombit. E dëgjoni, neveri, domethënë, mashtrimet e një mashtruesi ordiner që dhe bllokonte ekranet me urdhër që të mos jipej fjala ime, dhe fliste turizëm e nisa me 2 milion, 4.7 milion. Dhe tani që unë turist, të gjithë ata që vinë për EasyJet, Ryanair. Ata që unë turist. Shifni plazhet si i keni. Dhe së fundi, del Vangjel Tavo, rrafshon një kodër atje, e keni pa apo jo në Vuno? Tjerë thonë se po përgatit banesën e harresë Edi Rama, edhe herë po i them, harroje se do shkosh në, harroje se do shkosh në Katun. Katuni yt Edi Rama do jetë qelia. Do t'jetë qelia, do t'jetë qelia. Po. Zoti Balla, keni fjalën, të përgatitet zoti Spahia.